Fatkeqësitë në komunikacionin hekurudhor kohëve të fundit kanë qenë shumë të shpeshta dhe kjo më bëri që t'ju përgjigjem ftesës që na bën banorët e lagjës Berishaj në komunën e Ferizajt. Me këtë rast, këta banorë thonë se kjo rrugë, e cila po duket jetë e ngushtë dhe pa mbrojtëse mbi binarët e trenit, është e rrezikshme për të gjithë ata që kalojnë këtu pari. Këtu është shumë rrezik, për çdo muaj thuja ka një aksident ndodhur. Qoftë me katastrofa fatale, qoftë kështu veç po mendoj veç kerët damtume, veç kryesisht kjo është shumë në rrezik kjo e rrugë për udhëtarët. E posaçërisht mos e kanë afruar edhe asfaltin. Asfalti po vjen për rreth e rrugës. Kurse në vozisi që ku e nol. Ky se di që i vjen treni edhe i mshon. Do të thotë këtyre na don, në vend që me pasmoni rreth këto me kalu kerët edhe mu sjell në rreth edhe me dal me shku për Ferizaj. Punojmë në këtu edhe shqetësimet i shumë i rregullisht. Kur veç ngecën veturat këtu, problemi është evident. Treni veç vjen, buria mos ndalet hiç edhe nave që dimi që është dikush në rrezik këtu edhe shqetësimi është aty. Kemi po vetë me sytë e tonë, kur ka orë këtu, ka prit po ai me vedije që është larg e rrugës, kur u aksidentu. Fat që s'ka qenë fatal, po e ka morë ka sjell këtu. Po më tonë drejtën shqetësimit e na aty, se na mnen shkon menja se është dikush edhe i ofërt, edhe mos me qenë i ofërt, shqetësemesh kur ta posh dikan që është i aksidentuar. Dikur nuk ka qenë një rrezik e tillë, pasi që siç na thanë vetë banorët, mbi këta binar ka pasur mbrojtëse dhe roje të cilat janë kujdesur për to. Problem dikura kanë qenë ata ç'më thon mbrojtëset, kur ka kalu treni jenë shu, kur asë jenë largu. Ma herët ka qenë shumë e sigurume. 2 shtëpi janë këtu, 2 rejtarë na ishin ton kohën, non stop. Edhe kur s'ka pas aksidente, po ka pas edhe rampën atë pengesën që si lejke kjerën me dalë. Tani, e tu t'jem, e kanë hije këta, komplet. Banorët e lagjës Berishaj në komunën e Ferizajt ankohen edhe për mungesë të trotuarit dhe ndriçimit publik. Këtë rrugën, kur kanë fillu me ndreq asfalt, na kemi mendu që të ndreqët edhe trotuart edhe krejt. Mirë pa ata sigurisht diçka ka ndodhur. Është problemi tjetër, që mas pari rrugën e kanë lënë ngushtë. Për sa tash ata gjeodetët e dinë për sa ma ngushtë e kanë bërë. Plus ka pas më bërë trotuarti në 2 anë, sikur që është edhe elektrifikimi. Si që është deri të borët e Nekodimit atje, deri të lagja jonë qështu, bili, deri të Varoshi atje, ka pas më bërë trotuar, me hes njerëzit, rreth trotuarit, mos mu rreziku kërkosh. Pagus disa herë ky trotuar. Nuk ka orë, pse ku ka ngesë nuk e di, po veç me dim që pasi ka pas nevojë më nalt atje 2 trotuar dhe ndriçim, këtu s'ka asnjë anë ndriçim. Siç na thanë vetë banorët, shumë herë kanë qenë planifikuar të rregullohen këto segmente të cilat janë shqetësuese për neve, deri më tani ende nuk janë përfunduar. Dhe dashur të shkues, pam storin në studio kam drejtorin e urbanizmit nga komuna Ferizajt, zotin Fajgrainca. Mirëmëngjesi, mirë se erdha. Mirëmëngjesi. Atëherë pam storin bashkë probleme sa i përket kësaj çështje. E përmendet ndoshta para se të fillojmë bisedën që edhe në kilometra më tutje është i njëjti problem. Pse po ndodhin po? Po mund të them se Ferizaji apo Hekurudha lidhet, qyteti Ferizajt lidhet me zhvillimin e qytetit Ferizajt, lidhet me Hekurudhën dhe mund të them se është qytet me fat që ka këtë Hekurudhë, por natyrisht se... Fat me fatkeqësi. Jo, Hekurudha i ka sjellur të mira jashtëzakonisht të mëdha Ferizajt, veçanërisht në zhvillimin ekonomik,
Por natyrisht ekzistimi i kësaj ekurudhe e cila e ndan përgjysmë Ferizajnë dhe jo vetëm qytetin, po e ndan. Edhe fshatrat natyrisht se sjell edhe probleme të tilla. Ne në komunën e Ferizajt kemi disa vendkalime të tilla që paraqesin rrezik permanent për qytetarët, për arsye se, po them, përveç që e ndan qytetin, i ndan edhe fshatrat. Mund të themi se në tërë komunën i kemi mbi 10 nënkalime të tilla, kalime në vërtet, dhe për fat të keq vetëm 3 janë të mbrojtura. Bile një kalim atje ne i themi te fabrika e vajit, e sigurojmë ne si komunë, për arsye se hekurudhat e Kosovës, që unë mendoj se është obligimi i tyre për t'i siguruar këto kalime, nuk kanë pranuar që ta hapin atë kalim, kurse për qytetin e Ferizajt ka qenë një rrugë vitale, për arsye se e lidh magjistralen Ferizaj-Shtim dhe magjistralen Ferizaj-Shkup dhe shkarkohet qyteti. Pa rrugën të fabrika e vajit, ne kemi qenë totalisht bllokum. Dhe për të hapur atë rrugë, ne është dashur që t'i paguajmë dikon 6 punëtor që rrinë non-stop aty, e hapin atë laurën dhe mbyllin kur kalon treni. Dhe natyrisht një nga problemet e tilla është edhe ky kalimi në fshatin Varash, në lagjen e Berezhve, por për fat të keq në Varash janë edhe 2-3 kalime të tilla të cilat janë të pambrojtura. Po, atëherë çfarë keni në plan? Do të evidentohet apo do të lihet kështu siç është? Unë mund të them se Varoshi është fshati në të cilën komuna pas luftës ka investu mas shumti. Aty në atë fshat e kemi bë kanalizimin, e kemi bë sjellsin, e kemi bë shkollën, e kemi bë ambulantën, i kemi asfaltuar të gjitha rrugët, e kemi lidh këtë fshat edhe me fshatra tjera. Është një fshat thujase para lagje të qytetit dhe është një fshat tepër i zhvilluar, por që po them i ka edhe këto problemet e hekurudhës që e ndan fshatin gati për gjysmë, për arsye se me ndërtimin e rrugës që ne në qytetin e Ferizajt i themi rruga e vjetër e Shkupit, me asfaltimin e kësaj rruge tash fshati ka filluar të krijojë dalje të reja në këtë rrugë dhe natyrisht edhe probleme të tilla. Mirë po, për ta zbutur një problem të tillë ne e kemi asfaltuar një rrugë që është paralele, rruga Riza Matoshi, që nga fshati Varash në përlagjen e Berezhve dhe hyhet direkt në qytet, pa e kaluar këtë binar, po. Këtë binar. Natyrisht, ndoshta është rrugë pak sa më e lakuar, them kështu, por është rrugë që është tepër më e sigurt. Dhe qëllimi i asfaltimit të kësaj rruge ka qenë pikërisht që të shkarkohet. Nuk e keni mbyllur këtë? Jo, nuk është e pamundur më mbyll, për arsye se edhe kjo ka qarkullim bukur të madh, por ne kemi parapar që në vitet e ardhshme aty ta ndërtojmë një nënkalim për kalimin e udhëtarëve dhe për kalimin e veturave. Edhe pozita, po them kështu, gjeografike e saj është pak a shumë e përshtatshme për ndërtimin e një nënkalimi dhe mendoj se do të zgjidhet përfundimisht ky problem. Rruga megjithatë ishte e ngushtë dhe e pafavorshme për vozicit edhe pjesa tjetër e rrugës, edhe sidomos këtu ku e kalon binari, do të thotë ishte vetëm për një automjet. Ka pas mundësi të zgjerimit saj pasi që kur bëhet kolona në ndonjë veturë edhe mund të mbes në hekurudhë. Edhe ne jemi vozic të jashtëzakonshëm kështu. Po, është rrugë, mund të jetë rrugë paksa e ngushtë, por zakonisht përmbi hekurudhë paraqet problem ndërtimi rrugës. Kërkojnë leje nga drejtoria e hekurudhave të Kosovës, shpesh herë nuk kemi hasur në mirë kuptim me këta, kemi pas biseda të shumta rreth këtyre kalimeve, jo vetëm në lagjen e Berezhve, por edhe në kalimet e tjera, por për fat keq nuk kemi mundur me gjetë mirë kuptim. Janë edhe problemet që i ka hekurudha, për arsye se tashmë aty qarkullon gjithnjë më pak treni, qarkullon 2-3 herë gjatë ditës treni udhëtarëve dhe eventualisht 1 herë apo 2 herë treni me mallna, për arsye se tani më nuk qarkullon rruga për Shkup. Përpara kur ajo ka qenë vit ndërkombëtare, natyrisht që edhe hekurudha e ka pasur levërdinë e vet të sigurojë këto kalime. Tash për fat keq pak a shumë ka mbetur në kompetencë të komunës, që është një barrë jashtëzakonisht e madhe.
Nëse ne, për shembull, fillojna me i siguru të gjitha këto bikalime në për binarët e trenit, komuna do t'i punësoj dikon rreth 100 punëtor, që është tepër e madhe dhe nuk lejohet me buxhetin e Kosovës. Atëherë qytetarët po mbesin mëshirën e fatit. Jo, nuk është mëshirë, ne ato vendkalime i kemi rregulluar për të kaluar me lehtë dhe qytetarëve u mbetet që të jenë më të kujdesshëm kur bëjnë ato kalime. Kemi ndërtuar rrugë alternative në veçanti për nxënësa, për shembull nxënësat e Varoshit, po them kushtimisht nuk ka nevojë thuajse askund ta kalojnë Hekurudhën, por sidoqoftë unë nuk e maj faktin që ai mbetet një problem në të ardhmen. Dëgjom një banor që tha dhe për mungesë të ndriçimit në këtë pjesë. Po, ndriçimi publik... Deklaruat që keni bërë punë të mira, bukur shumë. Natyrisht. Mirë, po ndriçimi... Po, në fshatin Varash, apo fshati Varash është fshatin në cilën kemi investuar më së tepërmi, ndriçimi mungon për arsye se ndriçimi i kushton shumë komunës, për arsye se... Mirë, megjithatë keni obligim për ta bërë. Natyrisht ne kemi bërë në për rrugët kryesore dhe në rrugët më të mëdha të qytetit, kemi bërë në për shumë fshatra, por tash na ka paraqit problemi se ka shpenzime të mëdha buxhetore, për arsye se nëse dritat ndriçohen tër natën, për shembull në për krejt komunën e Ferizajt, do të jenë harxime buxhetore brenda vitit disa milionë që buxheti aktual i komunës nuk e përballon. Për këtë arsye ne jemi të detyruar që të përkufizohemi në sigurimin e këtyre ndriçimeve në për gjitha fshatrat. Këto probleme janë aktuale, pritet ndoshta të keni edhe një, ta quajmë një bashkëbisedim apo një marrëveshje me Hekurudhat e Kosovës për të evidentuar me njëherë ndoshta këtë problem, pasi që mos na vi ndoshta të një aksident dhe ndonjë tragjedi. Keni menduar si sovran? Unë po them Ferizajt përveç që i ka sjell të mira jashtëzakonisht të mëdha Hekurudha, i ka sjell edhe dame me aksidente fatale për fatkeq. Hekurudha e ndan për gjysmë komunën e Ferizajt. Kur them komunën, kam parasysh edhe qytetin, edhe fshatrat, edhe numrin e banorëve dhe prafërsisht sa banorë që jetojnë në pjesën lindore, do thot pjesën lindore të Hekurudhës, pas jetojnë edhe në pjesën perëndimore. Kështu që është e pamundur pa pas komunikim ata në mes veti dhe neve përveç vendkalimeve ekzistuese në nevojitin edhe vendkalime të tjera për t'u lehtësuar qytetarëve lëvizjen e tyre. Ne kemi biseduar x herë me Hekurudhat e Kosovës, por po them nuk kemi gjetur mirë kuptim dhe një vendkalim kemi qenë të detyruar që ta sigurojmë vetë. Nuk pres edhe në të ardhmen që do të gjejmë do një mirë kuptim me Hekurudhat e Kosovës, por... Po cili është problemi? Pse? Për arsye se ato kanë shpenzime dhe Hekurudhat e Kosovës të gjitha me përjashtim të 2 vendkalimeve të gjitha të tjera t'i konsiderojnë vendbanime ilegale. Kurse pa ato vendkalime është e pamundur komunikimi apo lëvizja e qytetarëve. Dhe për neve është absurd të konsiderohet një vendkalim ilegal, kur në për atë vendkalim brenda ditës për shembull qarkullojnë me mija vetura, edhe veturat vogla, po në veçanti qarkullojnë kamionat mëdhej për qarkullimin e mallrave. Mirë, jemi në fund të kësaj bisede atëherë sa i përket edhe ndriçimit, pritet apo edhe këto shpresat pothuajse janë dëshuara? Jo, nuk janë shpresat dëshuara, ma vazhdimisht buxheti, pasi që s'keni mundësi për ta paguar edhe rrymën ndoshta si vazhdimisht po bëjmë instalimin e elektrifikimit të fshatrave. Ne vetëm gjatë këtij viti kemi elektrifikuar dikon 4-5 fshatra dhe nuk e përjashtoj mundësinë që shumë shpejt të bëhet elektrifikimi edhe në këtë pjesë, s'pakut këtu afër ku është ky vendkalim. Zotë Grajinca, unë kam një pyetje, ndoshta jashtë kësaj teme si po jetë puna në këtë sektor, nuk kemi mësuar të shohim drejtorinë e urbanizmit. Pa, urbanizmi është një vërtëri tepër e vështirë, sidomos te ne pas luftës, për arsye të ndërtimeve të shumta që kemi pasur
pas luftës, Ferizaj është qytet që zhvillohet Ferizaj është vazhdimisht. një qytetar mjaft kapitalist atje. Dhe natyrisht se ka probleme, por ne po mundohemi që gradualisht që t'i zgjidhim këto probleme. Po komunikimi me kryetarin? Komunikimi me kryetarin Sfarë që është komunikim normal, ai po bën një punë jashtëzakonisht të madhe, një angazhim shumë të madh dhe ne shpresojmë që do të kemi rezultate mjaft të mira dhe të kënaqshme dhe qytetarët e komunës sonë do të jenë të kënaqur me punën e tij. Faleminderit shumë për respektin që treguat në kashri qytetare, por kashri edhe mediumit tonë. Ju faleminderit dhe unë ju përshëndes juve si medium dhe gjithë shikues të televizionit 21. Faleminderit shumë.